Allahu i madhërisëm thot, o besimtar, ju është urdhëruar agjerimi, ashtu si u ishte urdhëruar atyre para jush, që të mund të ruheni nga të këshijat. Agjerimi zgjat disa ditë, por nëse ndonjëri për jush është i sëmur, ose duke udhëtuar, le të agjëroj aq ditë sa i ka prishur në ditët e tjera pas. Ata që kanë vështërsi për të agjëruar, duhet të ushqejnë si shpagim nga një të varfër për çdo ditë agjërimi. E nëse ndonjëri jep më shumë se kaq, kjo është edhe më mirë për të, por agjërimi juaj është më i dobishëm në qoftë se e dini. I dërguari Allahut, Muhammedi, pasha dhe lavdërimi Allahut qofshin mbi të, ka thënë, kur të vinë nata e parë e muajt të Ramazanit, prangosen shejtanët dhe xhinët rebel, mbyllen portat e zjarrit dhe nuk hapet as njëra nga to, hapen portat e xhenetit dhe nuk mbyllet as njëra nga to, pastaj thërret një thirrës, o ti që e do të mirën, nxito, o ti që e do të keqen, ndalo, Allahu liron njerëz nga zjarri, madje për çdo natë të Ramazanit. Le të jetë synimi yt që të dalësh nga ky muaj me mëkatet të falura dhe të shndëruara në sevape, në shpërblime. Selefët, 6 muaj e lutnin Allahun të arrinin Ramazanin dhe 6 të tjera tua pranonte atë.